Shifrat janë alarmante. Personat që vuajnë nga kancer janë gjithnjë më të shumtë në të gjithë botën. Sipas ekspertëve, do të ketë 22 milion raste të reja deri në 2030. Shumë pacientë kanë shpresa të mëdha te terapia e protonit, një formë e përmirësuar e rrezatimit. Avantazhi kësaj terapie është që është shumë e avancuar sesa terapia me rrezatim X. Yves Jongen është një nga pionerët në këtë fushë. Kërkuesi dhe inxhinieri belg ndërton qendra trajtimit të kancerit në të gjithë botën dhe ai e ka vënë terapinë e protonit në dispozicion për qytetarët. Për këtë arritje ai është vlerësuar me çmimin europian të kërkimit. U bën 20 vjet që merrem me zhvillimin e terapisë së protonit. Terapia e protonit është vepra jetësime. Kam kaluar me qindra orë mbi këtë pajisje, duke I ndëruar pjesët, me qëllim që ajo të funksionojë shumë mirë, dhe që ajo të jetë krejtësisht e besueshme. Pra kjo pajisje është vërtet fëmija ime. Kur Jongen filloi të studiojë hollësisht protonin në vitin 70, për të ishte I qartë se trajtimi I kancerit me terapinë e protonit kishte një avantazh të madh krahasuar me rrezatimin tradicional. Ja ku keni trajtimin që I bëhet sot kancerit, me rrezatimin e rrezeve X. Mund të trajtohet tumori dhe të shërohet, por dëmtohet truri. Tani shihni trajtimin me proton. Rrezatimi shkon I tërë tek tumori dhe jo në tru. Pra është një terapi shumë më e mirë. Tu duket se si funksionon terapia e protonit. Rrezet e protonit kalojnë në trup me një shpejtësi prej 650 km/h. Përmes magneteve, ato mund të detektojnë dhe ta shkatrojnë tumorin duke dëmtuar ADN-n e tij. Kur Jongen filloi të merret me terapinë e protonit, atëherë çmimi I një terapie të tillë ishte jashtëzakonisht I shtrenjtë. Arritja e tij e parë ishte cikloni 30 që duket këtu. Ky është prototipi që përdoret për diagnozën. Vështirësia që kisha në fillim ishte që pajisja që përdori deri atëherë për terapi të tilla ishte kaq e ndryshme sa që asnjë se besonte se ideja jonë mund të funksiononte një ditë. Të tjerët kujtonin se isha I çmendur. Edhe pse terapia e protonit nuk ishte as pak e afrueshme për tregun, Jongen bëri çmos që ajo të bëje e përballueshme për shumë pacientë me kancer. Nëse duam që ta vëmë terapinë e protonit në dispozicion të shumë pacientëve, duhet që pajisjet të jenë më të vogla dhe më të lira, dhe ky ciklotron bën eksaktësisht këtë gjë. E kërkesa po rritet. Kemi miliona njerëz në botë që vuajnë nga kanceri. Me qendrat e trajtimit me proton janë trajtuar tashmë 20.000 persona. Po për Jongen, çdo njeri vlen. Kur shkojmë në qendër trajtimi me proton dhe shohim pacientët të trajtohen me një sistem si ky, atëherë ndihemi mirë për atë që kemi bërë, sidomos kur shohim fëmijë që trajtohen me proton. Asnjë se di se sa do të qërohen nga shpika e Yves Jongen, por Jongen e bëri trajtimin me proton shumë të efektshëm për kancerin dhe të përballueshëm për pacientët.